Rrugicat e ngushta të Shkodrës, veçanërisht ato të Gjuadolit, të ndërthurura edhe me parkime të vend pa vend, në raste fatkeqësisht do të vështirësonin se tepërmi situatën, si për ambulancat dhe ashtu edhe për zjarr fikset, ku fatkeqësisht pikërisht për këto problem, 3 ditë më parë i mori jetën edhe një qytetari në rastin e rënjes së zjarrit në një nga rrugët e Shkodrës. Rrugicat e ngushta të Gjuadolit dhe parkimet në çdo cep vështirëson qarkullimin çdo ditë. Banorët thonë se në rast të emergjence kjo do të sillte pasoja fatale, pasi në këto rrugica nuk mund të ketë qarkullim as të ambulancave as të zjarrfikseve. Zjarrfiksit nuk kanë çam me bom. Ko e ven e ven e se zjarrfiksja nuk mund t'hin. Shumë rrezik shtëpijat, se janë tofer ta. Shumë bile bile makinat e gushtojnë, nuk ai kosh ndën shpejtësi. Shumë jo këtu, po gjithkund. Se në bosh pjetë pa sistem, Shkodra ka mëru kërët me gjithë qa. Bë një shpik shumë, bë një shpik shumë. Pa tjetër. Po ka dhe makeq se kja. Me shku në përlaqe tjera, jenë mëngësht, makeq se kja. Se që nëllë nuk e di, pa nuk menojnë të keqen. Duke ma se menojnë të keqen, nëllën ta fenomene. Për vështërësit janë, për arsye se ashtë fillu rruga, nuk dhjetë kur fillën, kur marën. Lene ma që kanë kalu një 4 muaj. Por problemi është, kur të fillohet rruga, duhet batë për smarit. I kanë hapë, i kanë lënë gropët. Jam detyru, shifej gropën të. Jam detyru me fut vetë gurë, sepse së mundon me dalë për i shpijet e para. Për të zotë, marë në i zjarë fikse, blokohet. Metë makina, nuk mundet me hi, asë mërën, asë anej, asë knej. Mesna me dy jautë nërë mërën. Atëherë, po për zjarë fikset, në që se mu kishtë rënë i zjarë, makina do t'ishtë mërën, ka do t'ishtë arë zjarë fikse. Sigur të mos mjafton të kjo, disa prej këtyre rrugicave janë hapur për riparimin e kanalizimeve për të mos umbyllur më. Kjo sjell shqetësimin e dyfish të banorve, të cilët fajsojnë jo vetëm ndërtimet pa kriter që janë bërë, por edhe punën gjysmake në riparimin e asfaltit. Vetëm 3 ditë më parë, për shkak edhe të rrugicës së ngushtë dhe ndërtimeve të shumta, zjarrfiksja mbriti me vonesë, duke përfunduar në tragjedi rënja e zjarrit.